Miq të gazetës Demos, sot jemi në kantonin e Shvicit. Kemi ardhur që 2 ditë, pra sot po I bojmë 2 ditë, edhe pamje prallore, pastërti deri në atë nivel, njerëz të komunikueshëm, shoqërueshëm, shumë shpejt po mujshëm me I bë edhe miq. Gjithçka çka pam, ma vrojti syrin, me thonë ashtu, ose e bona një krahasim, e që dashta me nda edhe me juve. Unë tani jom në Klosterplatz, që ndryshe po quajke edhe vendi katedralës, apo placi katedralës, e që kish mjaft shumë turist. Gjithandaj kish shqiptarë të Kosovës, Shqipërisë, vendeve tjera të Ballkanit, po ashtu kish edhe të Evropës, shtetet tjera, edhe jashtë Evropës që takum. Edhe për çka e bona po e realizoj këtë storje? Diçka që po du me bo një krahasim edhe për të mirë ky vend ma vrajti syrin. Jemi këtu përballë katedrales edhe që ka një parking për automjete, e që është edhe I ndam vendi ku munden me parku edhe motoristat, motorat e tyre, po ashtu edhe automjetet, e që tash keni me po këtë krahasimin që dashta me nda me juve. Kjo është sheja e parkingut, apo vendi ku bëhet pagesa për parking. Çka ish interesant, shumë interesant që mu dok mu, deri në ora 7, po dashke me pagu parkingun që e parkon automjetin apo motorin. Mas ore 7 e kishe gratis, pra kishe free. Nuk po t'lip ke kërkosh, edhe këtu s'pishishe non stop që vinë ata të Prishtina parkingut, që është ndonë në Prishtinë, po këtu, për informacionet që I mora, po ndodhke në 2-3 muj me ardhë njerë. Edhe, a e dënojnë dikon, a jo. Mirë po, ligjet, po I respektojshin shumë. Tjetra, para me ndone, miq të gazetës Demos, midis Zvicrës, me atu paga sa I kanë, që tash mos të elaboroj, mos t'ju tregoj, se I dini faktikisht, tash ma edhe mundin edhe në rrjetet sociale. Për 1 orë ish 1 frang. Për 2 orë ish 3 frang. Për 3 orë ish 5 frang. Ndoshta edhe këta kanë interes me I rujt qytetarët e tyre prej pagesave të shumta, por në këtë vend me kaq shumë turist, me kaq shumë vizitor, me këtë bukurie, këto pamje, që gjithandaj kishte male edhe vinë vizitorët e pasaj dalin edhe shëtisin e në male, me këto çmime edhe me këtë mundësi që veç deri në ora 7 me ba pagesën për parking, mu më dok mjaft interesant edhe dashta me nda me juve, për këtë arsye e realizova bashkë me kameramanin këtë storje, e me pas ju vendosni se a është krahasim I mirë apo jo. Por, jo sikur në Prishtinë deri në ora 11, e që veç vikendeve janë pa pagesë. Tu vikendeve njëjt, pra nuk ka pagesë mirë, po çdo ditë e hane të premte, veç deri në ora 7, po dashke me bë pagesën për parking. Edhe paramendoni si në Kosovë, 1 euro, këtu 1 frang. Për tjera detaje, shkruni në koment, pastaj edhe vlerësoni a është krahasim I mirë a jo.